Komun e Evitis ka rreth 50.000 banorë, por është interesant se plazhi ka edhe një diaspor. Vite me radhë, mërgjimtarët kanë investuar në rregullimin e infrastrukturës dhe jetës në fshatët e tyre, kurse kohët fundit janë orientuar në prodhim. Me mjetet nga diaspora janë hapur 10 fabrika dhe janë investuar miliona euro. Është një interesim i madh në komunën e Evitis nga ona bashkëtetorëve me investuar në sfera të ndryshme. Kemi shembuj shumë të investimeve, si që është Rosti e Emi Center, bashkëdhetor tonë që punojnë në Syre dhe kanë aferizëm sukses shumë. Ta shumë kam punësu 35 punëtur këtë vetë me investimet e veta që kam bunë komunën e Vitinjës. E kemi ekoproduktin, që ato janë investimin nga jashtë, nga Gjeneva, faktikisht edhe Lozona, që vinë në Vitinjë për punimin e produkteve të mishit. Kanë edhe veprimtari tjera investitive dhe janë afares shumë sukseshëm. Punimi edhe ndërlidhje mërgotës me udhën ekonomike zvicërone, me dhumën e tregtisë industrisë dhe me partnerët të tjerë dhe investimet të tjera të shumëta që investitorët apo afares nga mërgota jonë jenë të interesu me investu në Vitinjë. Besojmë shumë të zonë ekonomike kemi me posë shumë të interesu, përshka këse vetëm se kanë shfoqin interesën. Gjellal Rahmani me familje mbi 30 vjetë ka jetuar në Zvicër, por është kthyer dhe ka hapur fabrikën për përpunimin e mishit në vlerë 1 milion euro. Po të i potërsishme se këtu jemi lindur, këtu jemi arritur, edhe ne i ka morë mendja se më mirë se me investu në venin tonë nuk o kërkon. Gjitha thashe thomet edhe realitetet që janë kriju, që në kësut papunësia edhe deshëm të vim këtu të investujem gjitha mjetët që kemi, të bojmë fabrikën, dhe të kontribuim në vendin tonë, mos kontribuim vendet e huaja. Sa vjetë kemi punu jashtë, cilin vend, sa kemi investu? Na kemi punu jashtë 10 vite. Unë personalisht, familja imi shumë, vllaznia janë që 30 vite, 40, po unë faktikisht kemi punu 10 vite. Investimi këtu, kemi orë në investim dikon nga 600 mijë euro. Orientimi është atë. 5 vëllezër nga kjo komunë kanë hapur biznes edhe në viti miliona euro dhe kanë punësuar mbi 30 punëtorë kurse presin zgjerimin e kapaciteteve prodhuese. Investimet kryesisht janë nga diaspora, janë pres vëllezër cik edhe të që jetojnë në Zvicër dhe kanë investu këto një vlerë mbi 1 milion euro ku na kanë ndihmu nive dhe si kompani që jemi këto, po ashtu i kanë ndihmu dhe komunës tonë në rritjen e numrit punëtorve, ku punëtor të rregullt na pavarësisht i kemi dikon mbi 30, kurse punëtor sezonal që punojnë punëtor ndërtimit lidhi me fasada janë mbi 50, investimet kanë me vazhdu edhe më tutje të jemi përfundim. Kryetari i komunës Vitis Sogale Aliti ka bashkëbiseduar me mërgjumtarët edhe për projektet të cilat janë realizuar në këtë komunë, por edhe për projektet e komunës në lokalitetet e ndryshme për të ardhmen. Disa nga mërgjumtarët në kanë bërë me dije se ata krenohen me progresin e arritur në Vitis.